Tregu i fondeve të investimit shfaqë sinjale përmirësimi në 3 muajin e parë të këtij viti pas situatës stresuese që kaloi gjatë vitit 2022 si rezultati i rritjes së shpejtë të normave të interesit. Për të komentuar zhvillimet në këtë treg, kemi të ftuar në Monitor Brief Insight zotin Admir Ramadani, drejtori investimesh dhe zëvendësdrejtori përgjithshëm i shoqërisë administruese Albsig Invest. Përshëndetje zoti Ramadani. Përshëndetje. Besoni që tregu e ka kaluar atë momentin më të vështirë dhe si paraqitet aktualisht situata sa i takon treguesve kryesor të performancës, kryesisht besuria e çmimit të kuotës dhe raportet mes, po themi, hyrjeve dhe daljeve të investitorëve në fonde. Situata është më e qetë se që ishte vitin e kaluar. Kjo si pasojë e stabilizimit që ka ndodhur tek normat e interesit. Më saktë gjatë 3 muajorit të parë ato ranë në mënyrë drastike nga nivellet e larta që ishin vitin e kaluar. Dhe tashi vërehet një stabilizim, pra nuk ka shumë ndryshim të normave nga në kandin në kand. Tërheqje gjithashtu nuk ka tërheqje masive, po gjithashtu dhe nuk ka hyrje të reja. Ndërkohë që vlera seteve është pothuajse njësoj, pra me fillimin e vitit. Ndërkohë që performanca nga kjo ulje e norma dhe nga stabilizim është në territor pozitiv, pothuajse të gjithë fondet. Nga komunikimet që kemi me investitor potencial, po dhe ato që u largua nga viti i kaluar, akoma vërej një farë pasigurie të ta. Ajo rritje kuptohet shumë e lehtë e vlerës së aseteve neto në nivel tregu për 3 muajorin e parë, mund të themi që i detyrohet kryesisht përmirësimit të performancës së fondeve më shumë se sa po themi një rikthimi të mirëfilltë të investitorëve apo jo. Eksakt. Po të shikosh kemi një dalje neto në gjithë fondet në numër anëtarësh, pra, ku se janë te 100 neto. Nuk janë shumë, pra, kemi dalje neto të 100 antarës, ndërkohë që po të shikosh vlera neto aseteve në përgjithësi, po të gjithë fondet është një rritje dhe si që thua ka ardhur nga rritje, si që ishe ulja shumë drastike dhe ngritja e fillimit vitit ka qenë shumë e madhe. Fondet e investimit, sidomos po flasim për fondet në lek, vuajnë deri diku përqendrimin e madh në instrumentet e borxhit qeverisë shqiptare që janë edhe alternativa kryesore e investimit në tregun e brendshëm financiar. Duke marrë shkas kuptohet edhe nga këto kufizime objektive, cilat ishin mësimet kryesore të situatës së stresit që tregu kaloi vitin e kaluar? E kam fjalën për investitorët nga njëra anë, po edhe për ju si administrator të fondeve nga ana tjetër. Megjithëse nuk ka patur një situatë rritje drastike, kaq drastike të normave të interesit, shoqëritë administruese janë shumë të vetëdijshme për situata të tilla dhe kanë ndërtuar sisteme menaxhimi risku dhe plane kontingjente për të futur lirë riskun e likuiditetit. Dhe situata që ishte një test për këto sisteme, edhe rezultati ishte që asnjë nga fondet nuk pati një krizë akute likuiditeti. Do të thonë të gjithë sa e më dieni unë, të gjithë antarët janë shlyer brenda limitit ligjor brenda 7 ditë. Ka pasur shkelje që në një nga investitorët shtërhequr shumë se 7 ditë. Kjo ka qenë një frikë shumë e madhe FMN-s, sidomos tek fondet që kanë një vlerë të lartë të aseteve, po fatmirësisht u kalua shumë mirë. Nuk është se nuk kemi patur rritje të vazhdueshme për një kohë të normat interesit, po e vitit kaluar ishte shumë drastike. Edhe për një kohë të gjatë. Tani, si në çdo krizë financiare, kjo nuk quhet krizë financiare, po le ta quajmë një krizë likuiditeti,
Elementi më rëndësishëm është komunikimi, komunikimi me investitorët, komunikimi brenda organizatës dhe komunikimi ndër institucional. Shoqëria jonë mobilizoi stafin për t'u takuar me çdo klient të mundshëm. Edhe situasht e bëmë një formë pushate, ku sqaruam klientët, sqaruam situatën, dhe situasht i këshilluam për vendimin e tyre më të mirë në bazë të situatës tyre financiare. Ishte e vështirë, thotë si njerëzit kanë humbur lekë, por ishte rezultati shumë pozitiv në kuptimin që pjesa më madhe e klientëve tanë u tërhoqë. Çfarë është më rëndësishme në një fond të tillë që investon në obligacione, është shumë rëndësishme horizonti investimit që kanë investitorët. Nëse ato kanë një horizont të vogël investimi, më pak se një vit nuk është shumë e përshtatshëm për ato, për shkak të lëvizjeve të normës të interesit dhe impakti që jep ato përsi. Përkohë, që fëse ke një horizont investimi 2 vjeçar, 5 vjeçar, këto fonde janë shumë përshtatshëm për ty. Edhe situash që fushat ishte shumë e mirë nga ana e që rezultoi në klient që nuk u tërhoqë. Dhe që vërteta, situash fondi rikuperoi shumë shpejt se që parashikoni. Parashikonim që të prodhim shqiptime tila, por rikuperoi shumë shpejt. Tani, ne bëm një ndryshim si pasoj të krizës aktualisht në si shoqëri. Pavarësisht se nuk është kërkesë ligjore, ne kemi ndërtuar një nuk është kërkesë ligjore fondeve të investimit të shoqërisë. Kemi krijuar një formular për shtatshmërie që firmoset ky dokument nga klienti para se të vendosit investoj. Çfarë është qëtuse, për mendimin tim, është me investitorët që kanë ikur dhe nuk e di, besoj e parë këtë informacionin e qeverisë për kur hapë website-in e ministrisë apo hapë të Jelbinja, investoni në bonë obligacione. Në qartë, ftesa për të investuar direkt në bonë obligacion. Po, për mendimin tim ka rezultuar një marketing genius, sepse është një gjendje e paparë e klientëve direkt në ankandet e obligacioneve afatgjatë. Ku investon dhe fondi? Dhe kjo ka arritur, kjo ka bërë të mundur që dhe normat si që ishin në nivele shumë drastike, të ulen në nivele shumë drastike, për shkak se mënyrën se si organizohen ankandet afatgjatë është me një çmim. Pra, ti fiton, si tush nëse ke bidur me çmimin fitues, dhe ju është këshilluar individve që, shiko, bid një poshtë, sepse do fiton, do thënë, ti mund bidur shumë poshtë dhe ti fiton merë normën më të lartë që ka dalë fituese. Edhe kjo që ka ndodhur, ato kanë bidur shumë poshtë dhe ka ullur drastikisht norma, edhe ku ka fituar norma më të ullëta se që mund të fitonin. Po që është më rëndësishme është që fondet investojnë në bonë obligacione gjithashtu. Pra, dhe përveç se shumë avantazhe që kanë fondet në krahasim me investimet duale, diferenca vetëm është që individët kur blejnë fonde, kur blejnë obligacione, nuk e kryen vlerësimin e tregut të këtyre investimeve, ndërsa fondet e kryen këtë vlerësim të letrave vlerë, vlerësimin e tregut që quhet ditë për ditë. Dhe krijon një farë tuar sigurie operacionale ose sigurie artificiale tek individi, sepse ata nuk kurse marrin të kuponin çdo 6 muaj dhe nuk do të dinë ore për shembull sa është vlera e këtij letra me vlerë. Dhe janë të ekspozuar ndaj normave të interesit. Për shembull, nëse ti blen një 10 vjeçar, ti kujton që shiko, ke të marrë të 6 muaj. Po nëse ti do të duash ta shesësh të gjë, se ta vlerësosh. Në çfarë gjëra drejt ulet gjithsesi normalisht në rast. Po më ekspozuar se sa do ishte në fond, se fondet kanë një maturitet më të ulët
Të saj vit vjeçar. Dhe situasht i pjesë shumë e madhe këtyre investitorve ka shumë ka shkuar mënyrë individuale të këto bonet dhe obligacionet me idenë që situasht janë më të sigurt. Ka lutur të kjo rogjë riskut zero. E qartë, ka ndodhur një zhvendosje që një farë mënyrë i ka dëmtuar pak fondet e investimit dhe ka kryuar një siguri të rreme të investitorët, po themi në raport me vlerën e instrumenteve që zotrojnë. Janë me riskun interesat e kanë më të lartë për bile, dhe gjithashtu likuiditetin e ka më të lartë, sepse fondi, një nga avantazhet e fondit është që siguron likuiditet, ti kur duash mund të dish ti tërheqësh ato me vlerën e kuotës që të paraqitet aty, ndërsa kur shkosh ta shesësh vetë te banka do përcaktoj skonton, do përcaktoj atë që quhen e bidin apo askund versus ta blesh ta shesësh, më thon do ta shesësh çik më palë vërdisë se do të ishe në fond. Si mund të parandalohen në të ardhmen situata të këtij lloji, pra për të mos shkaktuar, po themi, goditje me amplituda kaq të forta për fondet e investimit? Shiko, fondet janë, domethënë, dhe mbeten të ekspozuar nga risku të normat interesit të likuiditetit. Çfarë ne bëjmë është zbutjen e këtyre rrisjeve, por nuk mund ti mënjanojmë totalisht. Pra, nëse një individ, si thua, nuk di ta menaxhoj një risk anormal të interesit, ne pikërisht, domethënë, ekzistenca e shoqërive është që ne menaxhojmë për individin këtë risk anormal të interesit me teknikat tona, si thua, dhe të likuiditetit. Tani, në çdo infrastrukturë të një tregu të kapitaleve, ato që krijojnë likuiditetin, ato që quhen dealerat e letra me vlerë. Dhe konkretisht për letrat e tregut të shtetit shqiptar, janë ato që quhen primary dealers, ose edhe ato që bëjnë tregun, pra market makers, apo zhvilluesit e tregut, që aktualisht në tregun ton, janë primary dealers për emetime 3 dhe 5 vjeçare. Për emetime 3 dhe 5 vjeçare, janë në treg aktualisht disa banka që shërbejnë si primary dealer, aktualisht ata vetëm atë situash blejnë ata, dhe të në kanë vetëm ata, mund të dhe individ, po këtu është bërë një situash një veçorie treguton që mund të dhe tjerë, po zakonisht ata, situash vetëm ata, në kanë, dhe pastaj e shesin tek të tjerët. Dhe aktualisht, pavarësisht problematikave që nuk kuotojnë ashtu siç duhet ndonjëherë, ky treg aktualisht likuid, ata kuotojnë ato që quajmë ne kuota të ekzekutueshme, pra ti nëse çdo ditë, pra ti nëse do të shkosh të blesh apo po të shisësh, letra tre vjeçare dhe pesë vjeçare, ata bëjnë tregun për këtë gjë. Pra roli i një market makeri është që ty të kotoj për të blerë dhe për të shitur në çdo moment. Pra, vetëm në mënyrë që si thua për tu që të zhvillohet ose të zbuten këto lloj situatën shtarë me shfuqizimi këtyre. Kuptohet që këta që të veprojnë në mënyrë e dyur duan incentivat e tyre financiare, ekonomike, pra duan volume, gjithashtu dhe nga pikpamja e kapitalit kanë sa kërkesa të tjera, sepse si thua blejnë gjithë emetimin e qeveritarëve mban bilancat e tyre. Po jemi ne si thua fondet e investimit dhe fondet e pensionit që do japin atyre volume, si thua do japim atyre kërkesë për ta bërë më mirë këtë punë. Po kuptohet që ne jemi akoma tu është pa zhvilluar edhe... Pa, është një farë mënyre një rreth i mbyllur, po në thelb do në zhvillimi më tejshëm i mekanizmit të zhvilluesve të tregut, të market makersave do t'jepte më shumë likuiditet po, dhe do të zhvillon dhe tregun dytësor. Sepse fondet më kanë, si tu është, mund të bëjmë reverse repo, mund të bëjmë dhe repo më stak, po nuk është praktikë e tila. Unë bëjmë vetëm reverse repo, pra ne vetëm mund të investojmë keshin, mund të marim vetëm kredim 10%
të aseteve, pra që tuk e zgjidhë situatën e një krisë e likuiditeti. Zotë Ramadani, ju falenderoj. Mirupafsh, falenderoj dhe ju.